Sot u bën 3 muaj nga zgjedhjet e 6 shtetorit të vitit kaluar, kur qytetarët masivisht votuan edhe për ndryshime politike në vend, edhe bën lëvizjen vetëvendosjes subjekt pare fitues. Me 26 dhjetor 2019, në seancën konstituive të legjislaturës së 7, u detyruan të shkojmë pa marrëveshje me LDK. Sot, me 6 janar 2020, në takim konsultativ me Presidentin e Republikës, sërish jam i detyruar të shkoj pa marrëveshje me LDK. Për kundër përpjekjeve të mija të vazhdueshme, nuk mu bëhe mundur të kem një takim me kryetarin e LDK-s para këtij takimi të sotëm me Presidentin e Shtetit. Të dashur qytetarë të Republikës, askush prej nesh nuk e ka menduar që viti i ri 2020 do të na zë pa qeveri. Si kryeministri i jashtëm i Republikës Kosovës, si përfaqësuesi juaj i politik që ka marrë më së shumti vota në dy palë zgjedhjet e fundit parlamentare, theksoj se nuk kemi kohë për të humbur. Koha që po iken pa kthim nuk është kohë private e individuale e politikanëve, por është kohë e shtetit dhe kohë publike, e të gjithëve e për të gjithë. I bëj thirrje udhëheqjes së LDK-s, që sa më parë mi dërgoj emrat e 5 ministrave të saj dhe të zëvendëskryeministrit apo zëvendëskryeministrës së parë nga radhët e saj. Nga lëvizja vetëvendosje, unë si kryeministër i qeverisë së re kam përzgjedhur. Për zëvendëskryeministrë të dytë të qeverisë, Haki Abazi. Për ministre të drejtësisë, Albulena Haxhiu. Për ministre të punëve të jashtme dhe diaspor, profesor Blerim Reka. Për ministre të financave dhe transfereve, profesor Besnik Bislimi. Për ministre të ekonomisë, tregtisë dhe industrisë, Rozeta Hajdari. Dhe për ministre të shëndetësisë dhe sportit, Arben Vitia. Letja fillojmë punës për të mirën e qytetarëve e si pas programit qeverisës tashmë të dakorduar. Unë zotohem se me një herë pasi të kem ata 6 emra, do të sjell emrin e ministrit nga pakicat jo serbe dhe atë pakicës serbe, por edhe emrat e së paku 10 zëvendës ministrave të lëvizjes vetëvendosje. Ju faleminderit.